Edhe Casey Medini bashkohet me grupin e Oltës, Maestros dhe Kristit. Një kundërshtar më shumë për Louise Ellen, apo çfarë po ndodh tashmë? Duke parë që ai e vlerëson shumë atë, si ka mundësi që Kristi të marrë në grupin e tij edhe Casey, vajza e cila është bashkuar së fundmi Big Brother VIP Albania, e cila pa diskutim që nga jashtë ka treguar mbështetjen e hapur që ka patur për Louise Ellen, por duket se gjërat ndryshojnë dita ditës edhe pa diskutim. Mund të themi se romanca e dashurisë që ajo mund të nisi ose ka nisur me Kristin, mund të bëjë që gjërat të ndryshojnë brenda në Big Brother VIP Albania dhe ajo të ketë një marrëdhënie më të mirë dhe të shëndetshme me të, duke u bërë kështu aleate dhe kundërshtare njëkohësisht me Louise Ellen. Prandaj mund të themi se nëse Casey, Kristi, Maestro dhe Olta do të formojnë një grup, mund të jenë shumë të fortë sesa grupi që Louise Ellen pretendon të ngrihet në Big Brother VIP Albania për t'i luftuar ata. Sepse Maestro dim që lëviz sa nga grupi Oltës edhe ke i Luizit. Por tashmë duket se është pozicionuar nga Olta për faktin e vetëm se me Luizin pati një debat goxha të madh.